Tani, apo keni serioze ofertën për bashkëpunim për ato çështje që duhet bashkëpunim? Jo, secili është i lirë për të dhënë mendimet e tij, për të thënë atë që mendon, por brenda arsyes gjithmonë. Unë respektoj çdo lloj mendimi natyrshëm, por e sidomos kur vjen nga përfaqësues të partive të tjera politike. Për mua është e rëndësishme diçka tjetër. Është e rëndësishme fakti që përtese kush i bën ofertat në fund të fundit nuk është ndonjë ofertë sepse është e drejtë e opozitës për të bërë propozimet e saj dhe është përgjegjësia e opozitës për të bërë opozitë në parlament dhe në gjithë jetën politike në Shqipëri. Ajo që është më rëndësishme, mendoj unë, është fakti, është koha në të cilën ne ndodhemi. Është koha, është viti i fundit, vit para zgjedhor, patjetër që të gjitha partitë politike duhet të jenë të përgjegjshme për gjatë gjithë kohës, qysh nga dita e parë që marrin përgjegjësinë, qoftë për të qeverisur, qoftë për bërë opozitën deri në momentin e fundit, në sekondën e fundit, kur ata nuk e kanë më atë rol, flas në rolin e partive politike, jo të individëve. Patjetër që edhe individët përbëjnë partitë politike. Në këtë sens, thënë gjitha këto, ky sesion parlamentar është jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse nuk ka kohë të themi për të korrigjuar nëse bën gabime të qëllimshme, por shpeshherë na ndodh që në jetën si një jetë e përditshme ka dhe gabime të paqëllimshme. Unë mendoj që oferta është shumë serioze, mendoj përtej emrave, përtej personave që i propozojnë këta, ofertat janë serioze dhe në fund të fundit edhe nëse janë këto që aludohen, atëherë është detyra e palës tjetër në këtë rast të opozitës, për shembull ju referuat zgjedhjes së avokatit të popullit. Një nga sfida që kërkon bashkëpunim. Absolutisht, sepse janë 84 vota, nuk i ka as Partia Socialiste dhe as një parti tjetër. Dhe shumë mirë që nuk i ka as një parti politike.